Zoti Mendufasi me 2.13 notën e marrë nga respondentët në këtë hulumtim të opinionit. Po ashtu një nga pyetjet ka qenë që të përzijen në përgjithësi se si vlerësohet bashkëqeverisja e BDI-s ndër vite. 51.3% të respondentëve kanë vlerësuar si pozitive, neutral kanë qenë 28.9% të respondentëve, kurse si negative kanë vlerësuar 90.7% të respondentëve. Pra, bashkëqeverisjen e BDI-s, partisë që ka qenë në koalicionet qeveritare për gjatë viteve të fundit në Macedoni. Si pas matjeve të opinionit publik dhe pastaj për llogaritjeve, pra këtu e kemi edhe një shënim në fund, nga 120 deputetët ulset në kuvendin e Macedonisë e Veriut, thuhet mandati 32 shqiptari pasuruar në grafiken më të lartë, atribuohet si pas një logarije të mundshme ku zona 3 jep një deputet për një deputet për njëri nga koalicionet shqiptare falë mbështetjes nga komunitetet, dhe komunitetet mund të jenë pra turk, bosnjak, rom dhe tërbesh. Dhe si pas këtyre rezultateve, del se nga 120 ulse të kuvendit të Macedonisë e Veriut, 50 pritet të fitoj VMRO DPMNE-i. Gati, pra, më pak se gjysmen e këtyre ulseve, pritet që ti marë partia tjetër Macedonase, e cila është në pushtet sot, LSDM-ja 24 sosh. Nga kampi shqiptar BDI ose koalicioni rrëdhë BDI-s, pritet të marë 22 ulse në kuvendin e ardhshëm, kurse koalicioni tjetër shqiptar vlen 10 ulse. Partia ZNAM 10 ulse, kurse Levica ose Majta 4 ulse në kuvendin e ardhshëm. Natyrisht që në ditën e zgjedhjeve do të dihen rezultatet konkrete. Këto janë rezultatet e matjes së opinionit publik të realizuar në data që i përmenda, 29 dhe 30 prill, nga Instituti i Prishtinës për studimet e opinionit publik. A e kemi përmbyllur, apo kjo është e tëra? Mirë, këto e kemi. Pra, duke parë dhe situatën në teren, si mund t'i vlerësojmë këto rezultate? Nisni me mu. Po e nisëm, ju kemi edhe Musafir. Mirë, realisht unë mendoj se do shkojmë më vonë një nga njëti i komentojmë rezultatet, apo shifni, pas rrethit të parë në të zgjedhjeve presidenciale në Maqedoninë e Veriut, ndodhi një joja biçme ndrimi retorikës,